I nderuar kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, akademik Isa Mustafa. Në kryetar të Lidhjes Demokratike, deputet, përfaqësues të degëve të Lidhjes Demokratike nga Gjakova, themelues, aktivist të devotshëm, pjesëtar të institucioneve dhe shoqatave, zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në Gjakovë, në tëllbimin e hapjes e kampanjës zgjedhore për zgjedhjet e 3 nëntorit të këtij viti. Të nderuar bashkëqytetar, Lidhja Demokratike, në nëndheqin e presidentit historik, Dr. Ibrahim Rugova, për me tepër se 2 dekada ka qenë emblem e shtëndërtimit dhe demokracisë së Kosovës, si dhe promovuese e vlerave politike, kulturore, shqiptore, para vetës dhe para botës. Ajo që nga fillimi u shfaq si forcë politike institucionale, duke punuar me mund të sakrificë për ndërtimin e institucioneve demokratike të Kosovës. Promovimi i votës së lirë dhe përgjegjësia të zgjedhurit përbëj karakteristikën e Lidhjes Demokratike. Gjakova gjithmonë ka qenë qytet me identitet, në shumë fusha, përfshirë këtu fushën e arsimit, kulturës, muzikës, sportit dhe me një potencial zhvillimor ekonomik, falë kapaciteteve njerëzore, por edhe shprehisë së punës. Ajo ka një traditë shekullore të veprimtarisë ekonomike, duke filluar gazetaria, tregtia, bujqësia dhe me pas manufaktura e veçanërisht në përpunimin e lëkurës, tekstilit dhe industrinë e metaleve. Gjatë këtyre 2 mandateve, Lidha Demokratike ishte në opozitë. Pushteti aktual u përcjell me një keqëqeverisje të leadershipit lokal që u karakterizua me rrugë klanore dhe militantizëm partijak. Kjo u determinua si e vetmja mënyrë mbetjes në pushtet, si mundësi e realizimit të interesave të ngushta dhe jo realizimit të kërkesave të proklamuara dhe të zotuara para qytetarëve në zgjedhjet e kaluara lokale. Këtë qeverisja, abuzimi me paran publike, abuzimi me prona, papunësia e lartë, largimi të rinjve, mungesa infrastrukturës elementare, janë disa nga problemet që sfidoj Gjakovën sot. Zgjedhjet lokale të vitit 2013 janë një shans i madh për ndryshime, mundësi e mobilizimit të gjithë potencialit dhe vlerave njerëzore të Lidhjes Demokratike, që duhet të ndryshojnë realitetin duke ndërtuar dhe kultivuar të ardhmen politiko-ekonomike të Gjakovës. Të nderuar bashkëqytetar, unë si kandidat për kryetar komune dhe si kryetar dege, kryesia degës dhe të gjitha strukturat e degës për zgjedhjet 2013 i kemi ofruar elektoratit gjakovar një opcion shumë të mirë të përzgjedhjes, opcionin e njerëzve që duan të punojnë për Gjakovën, duan të punojnë me dinitet për Gjakovën. Ne kemi drejtuar një komunikim me elektoratin bazuar në nevojat e identifikuara. Platforma politike e degës e Lidhjes Demokratike është ndërtuar në 2 shtylla kryesore, në atë të mirë qeverisjes dhe në objektivat strategjik. Zhvillimi ekonomik mbetet sfida jonë kryesore. Masat e Lidhjes Demokratike janë orientuar në përkrahjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Kemi përgatitur platformën konkrete për kompleksin e ringjalljes së qarshisë së vjetër, shenjës së identifikimit të qytetit tonë, duke bërë lehtësimet administrative dhe tatimore për aktivitetet e ndërmarrëse në këtë zonë të qytetit në mënyrë që të asaj të kthehet vitaliteti. Ne do të bëjmë rishikimin e rregullorëve komunale mbi taksat dhe tarifat në funksion të sigurimit të lehtësirave për bizneset. Lidhja Demokratike do të bëjë themelimin e fondit për garanci bankare, fond për iniciativat e bizneseve të rinjve në një normë kamatore jo më të lartë se 5%. Promovimi i partneritetit publiko-privat dhe krijimi një forumi biznesor në mes të komunitetit të biznesit vendor dhe atij nga diaspora që nuk është e pak nga komuna e Gjakovës, është një ndër objektivat tonë. Ne si degë e Lidhjes Demokratike, Gjakova si pjesë që është afër kufirit
të shtetit AMB. Jemi të përgatitur për aplikime për projekte të përbashkëta për iniciativa ndërkufitore në pjesën veriore të Shqipërisë dhe në kuadër të programit të Bashkimit Evropian. Gjakova ka qenë votër arsimit dhe shpërndarjes së dijes në gjithë territorin e kombit. Sipas studimit të fundit të agjensioneve ndërkombëtare, banorët e Gjakovës janë më pak të kënaqur me qasjen dhe cilësinë në të gjitha nivelet e arsimit në krahasim me mesatarën e Kosovës. Objektivat të cilat janë me prioritet do të realizohen gjatë këtyre 4 viteve të ardhshme në sferën e arsimit me sa vjen. Ne do të angrisim infrastrukturën shkollore. Ne do të ndërtojmë shkolla në fshatet e Bonoshecit, në Rogov, në Rek dhe në gjithë ato pjesë ku ka mungesë të këtyre shkollave. Ndërtimi i terreneve sportive dhe sallave të gatës fizike në shkollat e fshatrave dhe në qytet mbetet një objektiv i jonit. Përfshirja në arsimin e obliguar dhe zvogëlimi i praktikës së nxënësve nga shkolla po ashtu është një objektiv me shumë rëndësi. Në kohën kur ishte pushteti Lidhës Demokratike në qeverisjen komunale në Gjakovë, Lidha Demokratike ka ndarë për çdo vit mbi 100 bursa. Pushteti aktual nga viti 2007 ka ndarë vetëm 50 bursa. Ne ju premtojmë që për studentët tanë, për fëmijët tanë, do të ndojmë nga 150 bursa për çdo vit. Të dhënat kryesore tregojnë sot që në Gjakovë janë vetëm 1.7% të bizneseve të regjistruara që i takojnë sektorit të bujqësisë. Nga dita e parë, Lidha Demokratike do të evitoj gabimet e rënda që e shkaktuar sektorit bujqësor, së pari duke ndaluar me njerë keqpërdorimin e transformimit të tokës bujqësore në atë ndërtimore, riorganizimin e fermave të vogla dhe subvencionimin e prodhimeve bio. Ne do të favorizojmë hortikulturën dhe bizneset familjarë. Lidha Demokratike Dekan e Gjakovë do të angazhohet fuqishëm për promovimin e zinxhirit prodhues, nga prodhimi primar bujqësor, tek përpunimi, ruajtja dhe tregtimi me produkte bujqësore. Ju premtoj që gjatë mandatit tonë të parë, ne do të ngrisim 3 qendra grumbulluese për pemë dhe për ime. Revitalizimi sektorit të veshtarisë dhe premtarisë është një objektiv tjetër i jonit me shumë rëndësi. Caktimi një linje buxhetore që përmes projekteve për fermat që udhëheqin ekonomi të tyre familjare dhe që punojnë në bujqësi me prioritet fermat kryefamiliare, nënat dhe gratë të dëshmorëve dhe invalidëve të luftës dhe personave të zhdukur do të jenë pjesë objektivit tonë. Sektori i shëndetësisë në komunën e Gjakovës, falë sakrificës, edukatës, vullnetit dhe interesimit, Gjakova ka një mesatarë të mirë sa përket numrit të mjekëve për kokë banorë. Mirë po, Lidha Demokratike do të filloj procesin e rejonalizimit të popullatës dhe zgjedhjen e mjekut familjar, në veçanti aplikimin e kartelave elektronike shëndetësore që do tjetë një pilot projekt për gjithë Kosovën. Lidha Demokratike do të promovoj fuqishë programin e zhvillimit të vazhdueshëm profesional të gjithë profesionistëve shëndetësor të nivelit primar shëndetësor. Ne do të iniciojmë shumë programe promovuese dhe parandaluese të shëndetit oral të fëmijët tonë. Po ashtu, ne do të angazhohemi që me subvencionin nga buxheti komunal të mbulojmë nevojat për barna nga lista esenciale dhe për pacientë me smundje kronike dhe malinje. Një pjesë tjetër me shumë rëndësi, cilën Lidha Demokratike do të fokusohet gjatë mandatit të vetë qeverisës, ka të bëjë me urbanizmin, infrastrukturën dhe mjedisin. Në presionin e karaktereve të ndryshme dhe ndikimeve politike të pushtetit lokal dhe atyre para politike, që nuk janë të strukturuara në mënyrë demokratike, po imponohen me zgjedhje të improvizuara, bëhen uzurpime të padrejta të hapësirave publike dhe parësirëve të cilat kanë njërësi të veçantë për ju qytetarë. Ne do të unicojmë në mënyrë urgjente evidentimin dhe regjistrimin e pronës komunale dhe publike. Lidha Demokratike në Gjakovë do të zbatoj pilot projektin rreth urbanizimit të fshatit Rogov. Në këtë kontest, po e përsëris, në këtë kontest, dua që të përmend një fakt. Lidha Demokratike nuk është kundër krijimit të komunave të reja, por si marti me traditë dhe përgjegjësi institucionale, ne kemi kërkuar realizimin e kuadrit ligjor për plotësimin e kërkesave për komunat të reja.
Gjatë këtij mandati, Lidha Demokratike do të përfundojë projektin e furnizimit mujit të pishëm për të gjitha fshatët e komunës së Gjakovës. Dega në Gjakovë, Lidha Demokratike do të përfundojë edhe hyrje dalje të qytetit që kanë mbetë, do thotë, jemi vetmi qytet në rajonin e Dukagjinit që ka hyrje dalje një kohë orë. Po ashtu, ne do të ndërtojmë rrugën tranzitën nga hyrja në detim të Prizrenit deri tek hyrja në detim të Prishtinës. Ky projekt do të mundësojë krijimin e zonave të reja të banimit dhe zonave komerciale dhe industriale, duke hequr presionin urbanistik që është krijuar në pjesë tjera të qytetit. Në kuadrin të mjedisit ne kemi dy prioritete kryesore: së pari, përgatitje për funksionalizimin e kolektorit ujërave të zeza, dhe së dyti, synojmë që Shkukza dhe Çabrati të shëndrohen në qendra rekreative sportive një ditore. Në sferën e kulturës, rinisë dhe sportit, ajo që ne po të shërgojmë nga këtë qeverisje është një gjendje nderë në kulturë, ku të atë profesionisht u la tërsisht jashtë për krajes deri në ekstremin e mbyllës e dyrëve për aktorë që paraqet një shkelje të rëndë në të drejten, punën dhe veprën e tyre jetësore. Sporti gjakovar po njëmërën ditë e time të vështira. Për dy mandate, këtë qeverisje është kujdesur që nga 54 ekipe aktive sot të mbesin jo më shumë se 13. Lidha Demokratike do të promovojë një politikë aktive kulturore në komunë, duke rritur buxhetin e kulturës dhe duke rikthyer qytetin e Gjakovës në qendër të fuqishme kulturore jo vetëm në Kosovë, por edhe gjitha hapësirat kombëtare. Ne do të subvencionojmë ndërtimin e një qendre rinore, meqense Gjakova ende nuk ka një qendër rinor, dhe do të bëjmë përkrahjen e projekteve dhe programeve që luftojnë narkomaninë, alkoolizmin dhe duanin. Diaspora është prag të humbjes së besimit në institucionet tona, si në ato qendrore por ashtu në ato lokale. Diaspora në komunikim me pushtetin haste probleme të ndryshme, që nga marrja e dokumenteve të nevojshme e deri tek procedurat burokratike të administratës sonë në procesin e investimeve që ata dëshirojnë të bëjnë në vendin e tyre. Ne si Lidhe Demokratike do të krijojmë një zyrë për diasporën, e cila zyrë do të ndihmojë me ide dhe plane për organizimin e tyre në shtetet ku migrojnë dhe do të jetë në shërbim të tyre gjatë gjithë kohës së qëndrimit të tyre në komunën tonë, duke ju lehtësuar procedurat nga marrja e dokumenteve zyrtare dhe informacioneve të ndryshme për shërbimet dhe mundësitë e investimit në komunën tonë. I nderuar kryetar Mustafa, zonja dhe zotrinj, mustafirë të nderuar, në pikat e shkurta, kjo është platforma që synon ndryshimin e gjendjes në komunën e Gjakovës. Zyrtarisht, Gjakova numëron 107.000 votues, prej të cilëve 7.500 votojnë për herë të parë. Unë ju kërkoj që me datën 3 nëntor të bëni pjesë ndryshimit, të dalim masovikisht në votim, sepse vetëm në atë mënyrë tregojmë se jemi për Gjakovën dhe shprehim vullnetin e ndryshimit të situatës së krijuar. Gjakova nuk e meriton të qeveriset nga njerëz që ende nuk kanë një kontratë pune në këtë qytet. Ajo kërkon të qeverisë me dinitet, e jo sipas kërkesave momentale të individëve dhe subjekteve të caktuara. Thash, ajo kërkon të qeveriset me dinitet, e jo sipas kërkesave momentale të individëve dhe subjekteve të caktuara që në të vërtet paraqesin turizmin politik. Gjakovës i nevojitet një parti stabile, si Lidhja Demokratike. Gjakovës i nevojitet një parti që do të evitojë zgjedhjet nacionale vitin e ardhshëm, e ajo është Lidhja Demokratike dhe kryetari akademik Isa Mustafa. Ne kemi nevojë, do thot, që të jemi prioritet i qeverisë së ardhshme për të tkaluar problemet e krijuara. Prandaj, votoni numrin 78, votoni Lidhen Demokratike. Ju falënderit. Falenderojmë kryetarin e ardhshëm të komunës së Gjakovës, doktor Luan Golën. Po ashtu ndihem e privilegjuar t'ia fjalën akademikut, profesorit
kryetarit të lidhjes demokratike të Kosovës, Zotit Isa Mustafa. Falënderit, i nderuar kryetari i Ardhshëm i Gjakovës, doktor Luan Gola, të nderuar kandidat për këshilltar të kuvendit komunës Gjakovës nga Lidha Demokratike e Kosovës, që këtu po i shoh, por do të del një dhujë për para, sepse për ju do të votojnë, për ju do të votojnë Gjakova, edhe juve i me arti përkrahim sot me nivelin më të lartë të Lidhës Demokratike të Kosovës. I nderuar e kryetari tanishëm dhe jashtëm i Shtogut, që jemi musafir këtu, edhe kandidate për kryetari të Unikut me qenë që po shoh që është këtu, njerëzit tanë me cilët ne do të fitojmë, sepse motoja jonë është që ne ta fitojmë komunën, kjo do të ta fitojmë Gjakovën, në randë parë, edhe pastaj ta fitojmë Kosovë. Fitoret tona janë fitoret lidhura. Dhe unë jam i bindur, që në qovë se dikush e meriton fitoren këtë Kosovë, e meriton ju Gjakovartë. E meritoni, sepse ka herë dhe këtu kisha dilema me vetën se si të ta definoj Gjakovën. A është qytet identitetit, a është qytet i krenaris, a është qytet i dhimbjes, dhe ju keni gjitha. Ju dhe keni krenarin e juaj, sepse keni dhonë shumë për këtë liritë Kosovës, e keni edhe identitetin e juaj, sepse keni duruar shumë, keni të pagjetur shumë, keni dëshmor shumë, keni njerëz të ri që janë flijuar për këtë liri të Kosovës, e keni edhe dhimbjen e juaj, cilën duhet ta kuptoj Kosova, cilën e kupton Lidha Demokratike, dhe për cilën e jemi të ndërgjeshëm, por dhe jemi krenarë për veprat e juaja, për kontributin e juaj. Dhe unë jam bindur që Gjakova, shumë pak se tjerët, nuk ka përfituar karshi kontributit që ka dhonë për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Dhe unë ju premtoj që ne do të bëjmë çdo gjë, edhe nivel të vendit, edhe me kandidatin tonë për kryetarët komunës Gjakovës, që Gjakovës t'ja kthejmë, edhe pse kurs mund t'ja kthejmë, atë qëfar Gjakova ka dhonë për Kosovën, atë qëfar Kosova për ja për Kosovën, atë qëfar Bardhyl Qaushi, dietari, profesori, njerë ju juj, prisi Lidhe Demokratike në këtë pjesë, ka dhonë. Atë qëfar ju keni dhonë për Kosovën, keni dhonë dietarët, keni dhonë shkenstarët, keni dhonë akademikët, e këni dhënë këngën më të bukur të kësaj Kosove, e cilën nga njëherë dhe kur kemi dhimbje, dhe kur kemi dëshprime, në këthën disponimin, në bënd gëzushëm dhe në bënd që ne të presim të mirat e Kosovës. Dhe unë i falenderoj në emën gjithve për këte. Unë kam bindjen e plotë, se këtë vitë, Gjakova do të bëjnë ndryshimet të mëdha. Ndryshimin mund të bëni me njerëjun që ju dhe ne kemi kandidat për kryetarët komunës Gjakovës, me doktor Luan Golën, i cili po të regohet shumë i përgjeshëm, i përgatitur dhe i ndërgjeshëm për punën që do të bëjë,
për besimin që ju dhe ne do t'ja japim, dhe unë ju garantoj se edhe ne si Prishtinë, edhe si Kosovë, dhe Gjakova do t'ecim bashkë, do t'punojmë bashkë, do të mundohemi bashkë dhe do të qeverisim bashkë Kosovën ashtu si ju dëshironi. Kjo moto e jona, që ne të fitojmë komunat dhe pastaj të fitojmë Kosovën, ka të bëj me programin ton politik, sepse ne dëshirojmë që fitoren e Gjakovës të ndërlidhi me projektet që ne do t'i bëjmë për Gjakovën. Sepse Gjakova meriton një kujdes të veçantë, qeverisë ardhshme të Republikës Kosovës, meriton një kujdes të veçantë qeverisë lokale të Gjakovës, që trajtohet si vend i cili ka një traditë pune të shkëlqyeshme, i cili ka njerëz punëtorë të shkëlqyeshëm, i cili ka dhënë kontributin në ekonomi dhe din ta mbajë ekonominë e vendit, dhe ne do Gjakovës t'i ofrojmë programin që gjakovarët e meritojnë, që kjo pjesë e popullatës e meriton, dhe ta kthejmë zhvillimin Gjakovë. Sepse zhvillimin nuk mund t'ik nga Gjakova. Ju meritoni punën, dhe ne do t'angazhohemi që në këtë Kosovë të mos ketë njerëz të tepër të pasur dhe njerëz të tepër të varfër. Gjakova dhe Prishtina, përpos njerëzve të tepër të pasur dhe njerëzve të tepër të varfër, meritojnë të kenë njerëz punëtorë, të kenë njerëz që janë dinitoz, të kenë njerëz që jetojnë nga puna e tyre dhe të kenë njerëz që krenohen me punën e tyre. Dhe Lidha Demokratike me Luan Golën dhe me qeverinë e ardhshme të Republikës Kosovës do t'ja kthej dinitetin Gjakovës dhe do t'ja kthej dinitetin Kosovës, sepse kjo Kosovë dhe Gjakovë meriton të ketë dinitetin e saj. Unë nuk dëshiroj këtu të ashtë cilësoj kandidatet e tjerë, cilët në Gjakovë dalin karshi kandidatit tonë Luan Golën. Por dëshiroj të ju them se Lidha Demokratike po tregohet se është partia e parë në Kosovë. Është partia më organizuar, është partia me marrëdhënie shumë demokratike të brendshme, është partia cila ka përgjegjësi dhe është e ndërgjeshme për njerëzit që i propozon që t'udhëheqin Gjakovën e t'udhëheqin komunat e tjera. Dhe ne kemi kandidatet partive cilat objektivisht nuk ekzistojnë. Dhe unë ju them juve, që Gjakova duhet të përcaktohet për njerëz cilët kanë parti, për njerëz cilët kanë qëndrueshmëri politike, dhe për njerëz cilët do të kenë përkrahjen e qeverisë ardhshme të Republikës Kosovës, dhe kjo qeveri do tjetë qeveria Lidhës Demokratike të Kosovës. Ne do të përkrahim nesër dhe sot programin politik, programin ekonomik, programin arsimor, programin kulturor, programin shëndetësor, programin ambiental, programin infrastrukturës, cilën e ka përgadit Dr. Luan Gola, do të përkrahim këshilltarët e kuvendit komunal dhe ne do të bëjmë përpjekje maksimale që në kuvendin komunal Gjakovës ta kemë shumicën e këshilltarëve komunal nga Lidha Demokratike Kosovës dhe që kryetari ardhshëm i komunës Gjakovës të jetë Dr. Luan Gola me meritat plota dhe me përkrahjen tonë plotë. Gjakova meriton të kthehet besimi, Gjakova meriton të ketë një kryetar i cili do të punojnë në bazë të interesave të qytetarëve, jo interesave të monopoleve të ndryshme dhe të grupacioneve të ndryshme, sepse jemi rrasë me këto interesa, por subjekti jonë themelor do të jetë njeriu, do të jetë qytetari, do të jetë familja, do të jetë individi. Përcaktimi jonë themelor është që ta ngrisim mirëqenien e qytetarëve tonë, që ta kthejmë zhvillimin Kosovë dhe zhvillimin Gjakovë, dhe që ne bashkarisht integrohemi në bashkimin evropian atje ku ne kemi vend. Me Luan Golën këtë punë më e bajmë, jam i sigur dhe unë ju ftoj që
doktor Luan Goles t'ja jap një votën, t'ja jap Gjakova votën sepse do t'ja jap vetë vetës. Juftoj që këshiltarëve tanë të kuvendit komunal, cilë tash do dalin të për para, t'ju japim votat, t'i përkrahim shumë, sepse në qofë se ne kemi pas ndryshime pozitive në lidhën demokratike të Kosovës, në qofë se ne kemi një frymë tre të lidhës demokratike të Kosovës, në qofë se ne kemi njerëz tri që frymoj me punë nga mëngjesin mramje, unë me përgjësit plotë them se ata janë këtu në Gjakovë, ata meritojnë për krahin tonë, meritojnë për krahin e juj, sepse në qofë se ata fitojnë, do të fitojnë qytetarët e Gjakovës, dhe jo vetëm qytetit, por edhe të fshatrave Gjakovës. Urime dhe suksese. Këshilltarët komunal të Lidhjes Demokratike të Kosovës Dega në Gjakovë. Bartës i listës numër 1 është doktor Luan Gola. Numër 2, Elhami Shala, sociolog. Numër 3, Agneta Abytyshi, inxhiniere. Numër 4, Fadil Selimaj. Numër 5, Bujar Nura, ekonomist. Numër 6, Vjosa Recepi, mësuese. Numër 7, Pal Gjuraj, agronom. Numër 8, Ismail Abdyli, mësimdhënës. Numër 9, Genta Adomi, studente. Numër 10, Shtjefen Kajtazi, jurist. Numër 11, Arjanit Kupa, jurist. Numër 12, Vjolta Shyti, juriste. Numër 13, Ferit Fetaj, mësimdhënës. Numër 14, Fatos Jetishi, arkitekt. Numër 15, Merlinda Tahiri, sociologe. Numër 16, Artan Malota, student. Numër 17, Mahmud Rizvanoli, ekonomist. Numër 18, Nora Ahmeti, studente. Numër 19, Qelal Belaja, sportist. Numër 20, Ilir Pertërshoni, ekonomist. Numër 21, Lerina Haraqia, mësimdhënëse. Numër 22, Arbnor Qela, mjek. Numër 23, Drilon Krasnishi, psikolog. Numër 24, Raimonda Lekaj, studente. Numër 25, Alti Patalli, ekonomist. Numër 26, Rasim Hamza, mësues. Numër 27, Lumturie Nikoliqi, sportiste.
28, Ardian Karakushi, mjek. Numër 29, Jedon Deta, agronom. Numër 30, Marigon Sadriu, ekonomiste. Numër 31, Trim Tullumi, ekonomist. Numër 32, Faik Hasani, jurist. Me numër 33, Rina Zhubi, studente. Me numër 34, Hasan Beka, mësues. Me numër 35, Fatmir Islamaj. Me numër 36, Gresa Radonici, studente. Me numër 37, Frank Nikaj, mësues. Dhe me numër 38, Bekim Golaj, student. Popullin e ndër.